Në këtë mes ministrash nuk ishte fort në qendër të vëmendjes, por zëvendës shefi i diplomacisë kosovare, Petrit Selimi, u bë kryelajm në Prishtinë ku republikoi një fotografi nga takimi i procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore. Këtu paraqitet me të birin dhe me ministrin e punëve të jashtme të Serbisë, Ivica Dačić. E kjo selfie nxiti shumë komente në rrjetet sociale. Por vetë zëvendësministri po thotë se kjo fotografi nuk ishte diçka e jashtëzakonshme për të, por për mediat. Jo s'kam koment, kam bërë shumë selfie një teme, kishte një konferencë ku ishin një 70 ministra tjerë dhe 70 selfie tjera. Kjo u zgjat nga mediat. Në fakt, në llogarinë e tij në Twitter, Selimi atë ditë publikoi edhe dy fotografi të tjera, njëra ku me gruan dhe djalin paraqitet me zëvendësministrin e jashtëm Moldavian Tudor Ulianovic dhe tjetra ku me të birin pozon për kryeministrit të punëve të jashtme të Shqipërisë Ditmir Bushati dhe atij të Bullgarisë Daniel Mitov. Adresi se unë jam aktiv në rrjetet sociale dhe jo gjithmonë gjithçka pëlqejet nga ata që janë rrjetet sociale. Në komente për fotografin, po atë edhe një kërkesë për dorëheqjen e tij, por Selimi nuk e ka ndërmend një gjë të tillë. Besoj se dorëheqja më bazohet në punën që e bëj, jo në teket edhe çeve dhe njerëz në rrjetet sociale. Se është aktiv në rrjetet sociale, e veçmas me paraqitjen e angazhimeve diplomatike, e dëshmojnë edhe këtë fotografi me sekretarin amerikan të shtetit John Kerry e me krye negociatorin e pamarsisë së Kosovës Marti Atisari. Por si shumë në numër i ka edhe fotografit me shefin në parti e ministri Hashim Thaçi.